Ti, gati o besi kalon dhe të dhe propaganda si të manipulojnë mendimin e njerëzve me antë lajmeve. E mos e zbenjë kështu këta për atë ashtë. Jo, fare, të dhe klani. Gjësi fillon. Pasaporta e gjelbër nuk po aplikohet ende në Shqipëri, çka bën që të vaksinuarit dhe të pavaksinuarit të trajtohen njësoj në ambientet publike, profesuesi. Pasti të trajtohen më pas. Sipas klanit duhen trajtuar ndryshe njerëzit, valla. Ata të vaksinuarit ndryshe nga të pavaksinuarit. Nxirni Gestapo në rrugë. Pasaporta e gjelbër ende nuk po aplikohet në Shqipëri, çka ka bërë që të vaksinuarit dhe ata që janë të pavaksinuar të trajtohen njësoj se fortë tani çka mendon në ambientet publike, profesuesit e biznesit. Thonë se ajo do të ndihmonte edhe ekonominë që po vuan prej afro 2 vjetësh pasojë. Do të ndihmonte ekonominë, bes. Po në çë mënyrë? Edhe dëgjojmë çfarë thotë përfaqësuesi i biznesit. Po shohim autobuzat që janë të mbushur në jashtë çdo lloj kapaciteti dhe kriteri, kështu që orari besoj që është komplet një normë komplet absurde që nuk e di pse vazhdon të jetë ende. Vetëm për orarin foli. Pa fare më. Asnjë vend nuk u përmend fjala Green Pass, po hajde. Dhe Franca, Gjermania, Greqia, Italia e të tjerë. Me një numër të lartë popullsie, pasaporta e gjelbër jep akses gjithkujt për çdo shërbim, duke eliminuar kufizimet në orare. Ata që kufizohen janë vetëm personat e pavaksinuar. Vetëm ata që janë gjysma. Shpëtoi klani të thoshte që në gjithë vende ka dhe protesta pafund për këtë punë, po hajde. Kryeministri Edi Rama është nderuar me një çmim nga ish sekretarja amerikane e shtetit Hillary Clinton. Ajo vlersoi kreun e qeverisë shqiptare për pritjen e grave afgane, por njëkohësisht për ngritjen e rolit të burrave sikur po i mban me lekët e tij. Inovatori global nga Vital Voice, organizata e themeluar nga ish sekretarja e shtetit Hillary Clinton. Hillary Clinton. Po çan to lajme nga Green Pass-in e lëpirje Ramës. Kyre sigur a bën lajme të fuga.